Miq Prizmus, në një analizë time në shkrim trajtova problemin e padrejtësisë jashtëzakonshme, e cila sigurisht ndëshkohet një drejtë e madhe e përfaqësimit e demokracisë në Shqipëri, ndëshkohet nga kodi zgjedhor i krijuar nga Sali Berisha dhe Edi Rama. Ai kod i cili sigurisht rregullon marrëdhëniet që ka leadershipi, po sidomos kryetari i partisë, leadershipi i partisë për vete dhe betejën e jashtëzakonshme që bën poshtë pastaj sigurisht sërish në leverdi të leadershipit. Pra, të dy listat janë punë e paqme për leadership partijak, për sundimin e kryetarit. Një palë e bën të sigurt, palën tjetër e bën që të luftoj kundra njëri tjetrës në mënyrë absurde. Dhe këtë sigurisht e kanë bërë me djeni të plot, në leverdi të plot të partive të mëdha, duke mos lejuar partitë e vogla. Dhe këtu tash fillon diskursi. Padrejtësinë e madhe të futjes në lista të Mediut dhe Dules dhe vështirësinë e jashtëzakonshme që kanë Sheja edhe Qorri bie fjala për të dalë deputet. Të punës së jashtëzakonshme që duhet bëjnë këta të dy të rinjt politikës, të cilët sigurisht nuk kanë asnjë faj në politikë, sigurisht shprehen mirë, elaborojnë shumë mirë dhe e kanë seriozisht gjithë respektin si zotit Sheja dhe zotit Qorri, sepse sigurisht në drejtim të ndryshëm, në koncepte të ndryshme, njëri majtas e tjetrit djathtas, janë njerëz të ndershëm, të asaj që thonë, dhe normalisht edhe të asaj që përpunojnë dhe duan të japin publik, duan që t'i marrin atë votë të meritueshme të tyre. Dhe këta e kanë pa kompromis. Patjetër që duhen lavdruar në këtë rast. Ndërkohë që Mediu dhe Dule, njëri i pari është personi i cili në përgjithësinë e tij kanë vdekur 26 njerëz në Gërdec dhe janë plagosur 300, është hedhur në erë një fshat dhe sigurisht ai mbrohen avicenda, mbrohen në mënyrë 360 gradë. Ai Sali Berisha, ai biri Sali Berishës dhe i gjithë ajo merimang korrupsioni e jashtëzakonshëm që fillonte në Pentagon të asaj kohe dhe përfundonte një katun të humur Tiranës, në afërsitë Tiranës, i cili paguhej me gjak edhe me shkatërrim kolosal, pikërisht këtë lloj korrupsioni prej 300 milionësh dhe në dy horrave të armëve në mënyrë absurde pikërisht nga Pentagoni. Dhe ky është edhe momenti tragjik i kësaj jo vetëm tragjedie, po edhe grotesku të jashtëzakonshëm. Tash ky njeri bashkë me Dulen, i cili është antikombëtar, njeriu që sigurisht mbron Fredi Belerin, është njeri që rivendikon edhe ai Vorjo Epirin, Greqin deri në Elbasan, njeri i cili sigurisht bashkohet edhe me ato çamët që përfaqësojnë një tjetër aty, bashkë me të. Imagjino çfarë tmerri i pamoralshëm është rreth e përqark Sali Berishës, edhe ai del njësoj si Dulja, rrin aty, ai është shefi i çamëve demek dhe bashkohet me Dulen në krahun tjetër. Nuk mund të ketë njerëz më të paftyrë, më të fëlliqur se sa këto, parimisht dhe më antipatriot të vendit tyre, dhe ai bën si patriot sot. Po kur bën Sali Berisha si patriot që është shkatërruesi në themel i patriotizmit në Shqipëri, pse mos të bëj edhe një njeri i tillë që del kollaj. Dhe ç'a bëjnë? Të gjithë janë rehatuar. Ç'a punon Josefina Topalli? As bën fushat, as bën kurrgjaj shëtit në përbot, sepse sigurisht e ka garantuar Sali Berisha. Çfarë punet bën, çfarë fushate bën ajo Vokshi, po ky Flamur Noka, çfarë punet bëjnë këta? As si lloj punet, pa dikush përplaset. Ajo tabakja me Rita Tabaku me Ali Mehmetin. Këta rrezikët që sigurisht kanë pranuar, i thon Parti Demokratike këta, edhe Sali Berishës besoj se kanë mendimin që është edhe demokrat Sali Berisha. Dhe pikërisht përplasen njëri tjetrin Tabaku me Ali Mehmetin, sepse do ngrojnë prapanicat e tyre, Topalli, Vokshi, Noka dhe nuk e di se çfarë konglomerati tjetër ish bolshevikës, post-komunistas edhe në shërbim të komunistave në atë kohë dhe në këtë kohë. Mos bëj të flas më tepër, sepse sigurisht do vi koha që të flas origjinal, pse janë të tillë. Por fushat elektorale mos ta ngarkojmë më tepër. Megjithatë, shumë elemente të tilla, si më thonë, janë të qartë ke Partia Demokratike. Në qoftë se këtë punë e mendojnë, sidomos kjo
Tabakja dhe ky Ali Mehmeti, cilët egzagerohen kot, luftojnë kot me njëri tjetrin, e gjithë jashtë lista lufton me njëri tjetrin, keni parasysh se si është? Pse mos ta bëjnë këtë punë kur me të vërtet besojnë se në Shqipëri ka një djath që e drejton një folk bolshevik si Sali Berisha, me sejmenet e tij, një pjesë tash janë plakur, një pjesë janë akoma pjesë e regjimentit të spionëve të sigurimit të shtetit, janë edhe sot e kësaj dite dhe në listë sigurt, burra dhe gra, sigurisht, burra dhe gra të njohur që e din gjithë, dhe sigurisht dy delirancë si Mediu dhe Dule. Ja përcaktova se kush janë. E ndërkohë, po dalë këtë tema, duhet që Shehaj dhe Qori, që për mu janë më të mirët e këtyre trive, të heqin zite ullirit për dalë ata deputet. Dhe jo më partia tyre. Unë uroj që ata të dalin dhe të kenë edhe më tepër se sa një grup parlamentar deputetësh. Por vështirësinë pikërisht ky lloj kodi dhe ky lloj mendimi pervers i këtij lloj kodi ju ka krijuar. Dakord, miqtë mi?